Përshëndetje dëgjues të dashur, asalamu alaikum të gjithë juve që po na ndiqni në këto çaste në valët e radio Dituria Islame. Ju flasim drejt për së drejti edhe sonte nga studio në Prishtinë dhe jemi në emisionin Gjurmimi i të vërtetës. Si që do të martë, edhe kjo e sondmja është e drejt për drejt dhe me ligjerues Magjister Drilon Gashin, me të cilin do të jemi edhe sonte. Përshëndetje, selamu alaikum, mirë se erdhët, i nderuar Drilon. Aleikum selam, vëllai, përshëndetje juve dhe gjithë atyre që po na dëgjojnë. Të nderuar dëgjues, sonte do të jemi në vazhdim të trajtimit të temës së javës së kaluar. Njeriu në shoqëri sipas Kuranit, e kemi titulluar kështu temën javën e kaluar. Sot do të jetë pjesa e dytë e kësaj teme, që është një temë të cilën është me vazhdim, duke pas parasysh është temë e gjatë dhe e gjerë për të trajtuar, prandaj sonte do të vazhdon trajtimi i kësaj teme. Por ju të nderuar miq, mund të bëheni pjesë e programit duke u inkuadruar drejt për së drejti me pyetjet e juaja në +383 44 888 698 është numër kontakti nëpërmes Viber, ndërsa të gjithë ju që përdorni Skype-in, adresa është Radio Dituria Islame, ku mund të bëni pyetjet tuaja qoftë me shkrim apo edhe me zë, pasi të përfundon pjesa e parë e këtij programi. Ne pa humbur kohë, i kalojmë fjalën të nderuarit imamit në studio, Drilon Gashi, Magjister Drilon Gashi, i cili do të bëjë një elaborim të kësaj teme, më pas do të kthehemi me pyetjet tuaja. Në emrin e Allahut po fillojmë, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi profetin Muhammed, familjen e tij të lirë dhe gjithë pasuesit e të mirë deri në ditën e fundit të kësaj dhunjaje. Atëherë pra pa humbur kohë fillojmë me elaborimin e temës, të cilën në fakt e kemi lënë javën e kaluar në gjysmë. Sonte e kemi elaborimin e gjysmës tjetër që na ka mbetë. Po flasim për njeriu në shoqëri sipas Kuranit. Kurani kësaj temi ka kushtuar një rëndësi të veçantë. Edhe në shumë ajete Kuranit Kurani flet për njeriu si individ, po edhe rolin e tij që duhet me pas gjithmonë në shoqëri. Juristët musliman, kur kanë theksuar lirit themelore të islamit dhe objektivat madhore, i kanë përmbledh gjithsej në 4 apo në 5. E para prej tyre është e drejta e jetesës. Askush nuk ka drejtë ja mohojë tjetrit jetesën. Edhe nëse nuk është musliman, ti si musliman, sipas Kuranit je urdhëruar me respektua, sepse ai është rob i Zotit. Me pas dash Zotin nuk e ke çfarë. Dhe Zoti e ka ditë të ardhmen e tij. Kush je ti që ja mohon jetën dikujt tjetër? Besimi i tij është mes tij e Zotit. Ai është njeri sikur ti, para Zotit i barabartë, pra ka drejt me jetua. Dhe ti në shoqëri duhet me pranu ato, duhet me toleru ato, të me respektu ato si që një njerëzore para së gjithash. E dyta, e drejt është liria e fesë. Normalisht secili për njerëzve ka drejt me e pas fenë e vet, me adhuru Zotin e tij dhe me besu në doktrinën që e ka përzgjedhur. Gjithashtu e drejt tjetër është fitimi i pasunisë dhe e drejta për me pas prodh. Kurani gjitha këto drejta i ka siguru individit, po edhe shoqënisë. Tjetër e drejtë është e drejta e ruajtjes së pasurisë njerëzore dhe nderit të tij. Me dy fjalë kemi të bëjmë me dy vlera, vlera njerëzore edhe vlera fetare. E nëse dikush pyetet dhe thotë, nëse vlerat njerëzore bin dash me vlerat fetare, cila dhe vlera ju japet përparësi sipas Kuranit? Pyetja shumë e rëndësishme. Nëse i meditoj mirë ajetet e Kuranit, keme pas se vlerat njerëzore janë para vlerave fetare.
Sipas Kuranit, vlerat njerëzore kanë më përparësi sa vlerat fetare. Nëse din ndesh ose në kontradikt, fjala vjen, atëherë gjithmonë u japet përparësi vlerave njerëzore. Sepse edhe feja ka ardhur me i rujt dhe me i ngrit vlerat njerëzore, me ngrit shoqërinë. Kemi shumë shembuj prej Kuranit që i sqarojnë Kemi shumë shembuj në Kur'an që i sqarojnë këto drejta. Një shembull i lirisë së fesë dhe besimit. Të ndëruar dëgjues, ju kërkojmë falje, kemi pas një shkëputje të ligjëruesit Gjistër Drilon Gashi, ishim drejt për së drejti dhe është ky emision akoma drejt për së drejti, por duke pas parasysh që me hoxhën e kemi komunikimin nëpërmes internetit dhe tjetra është që është duke funksionuar për momentin me 4G ose me 4G, duke pas parasysh që në pjesën ku hoxha jeton atje ka pak probleme me energjinë elektrike dhe me sa duket kemi edhe shkëputje. Do të riprovojmë të rivendosim komunikim me shpresë se do të mund të vazhdon pjesa e ligjëratës, ne do të tentojmë të rikyqemi së bashku, sa duket do të mund të kemi pak telashe deri në vendosjen e linjes së komunikimit me hoxhën Drilon Gashi. Është sigurisht gjë që ndodh në transmetimet e drejtë për drejta dhe ky sonte është i tillë, pra i drejtë për drejtë dhe në këto transmetime mund të ndodhë dhe këto telashe të vogla teknike. Të dashur miq, ju mund të bëni sigurisht pjesë e programit me pyetjet tuaja në +383 44 888 698, po ashtu edhe nëpërmes Skype-it Radio Dituria Islame dhe siç nisëm në fillim, Njeriu në shoqëri sipas Kuranit është vazhdimi i ligjëratës së javës së kaluar nga Magjistër Drilon Gashi dhe ne jemi në tentativë të rivendosim komunikim me Drilonin, por sa duket do të jetë një herë paksa problematike të vendosim komunikim me të, gjithmonë duke pas parasysh është transmetimi drejt për drejt dhe janë gjëra teknike të cilat mund të ndodhin, pra siç ju informova, ka mungesë energjisë elektrike atje dhe rrjedhimisht ka edhe pengesa në funksionimin e 4G-s në sinjalin e internetit me Drilonin. Ne do të patjetër do të riprovojmë që të vazhdojmë këtë emision të sonte dhe të vazhdojmë të rikomunikojmë sërish së bashku, sepse do të tentojmë të gjejmë mundësinë e mundshme për të kyçur drejt për së drejtë dhe për të vazhduar aty ku mbeti Driloni, domethënë hoxha i cili ka emisione të çdo të martë në valët tona dhe emisioni titullohet Gjurmimi të vërtetës, me cilin emision që nga fillimi i këtij sezoni jemi së bashku me Drilonin dhe kemi trajtuar tema të ndryshme me të cilat kemi qenë në këto transmetime të drejt për drejta, por se duket do të kemi pak vështirësi që të rivendosim komunikim
Dhe ne do të ritentojmë patjetër të rivendosim komunikimin me Drilonin e të vazhdojmë trajtimin e temës aty ku e lam. Sigurisht do të mund të vazhdoni edhe me një ilahi nga studio, por duke pas parasysh që jemi në sinjal të drejtë për drejtë edhe në YouTube dhe atje mund të kemi të lashe me sinjalin, pasi që rregullat e YouTube-it janë të ndryshme me këto. Prandaj ne do të riprovojmë patjetër të rivendosim komunikimin me Drilonin, me sa duket është goxha problematike që sonte të vazhdojmë, por ne do të provojmë Ok. Do të presim pak, besoj që të shpresojmë që të vije energji elektrike tek studio ku transmeton Driloni, ndërsa ne do të vazhdojmë, patjetër do të vazhdojmë transmetimin në valët e radios Dituria Islame dhe për tu rikthyer sigurisht me Drilonin në momentin që do të vazhdon komunikimi ose do të vazhdon pjesa e dytë e këtij emisioni rrjedhimisht.